Si e vlerësoni figurën e saj në krye të parlamentit, ose zgjedhjen se figura më pas mbetet për të parë në vazhdimësi të punës? Tani kemi pranuar publikisht variantin që zonja Nikola është tërhequr nga detyra e saj si kryetare e parlamentit për arsye shëndetësore, si fund ajo vetë që tha ajo, po. E pohoj. Dhe emrimi se zgjedhjes së Alematës, më thënë, i zonjës Spiro Pali në krye të parlamentit të shqiptar, padyshim është një le të themi veprimi justifikuar brenda socializmit, pasi zonja Spiro Pali është aktivistja apo deputetja më aktive në parlament. Zoti Rama në motivimin që bëri për zgjedhjen e tij pohoi edhe faktin që ajo kishte mbajtur mbi 50% të debatit politik në parlament dhe si e tillë është graduar me postin e kryetares së parlamentit. Edhe pse kryetaria e parlamentit kërkon të tashmë një tjetër qasje në raport me politikën dhe në raport me kolegët deputet në sallë, të cilët nuk mund dhe nuk duhet të ndahen në të partisë time dhe të partisë apo të partive të tjera. Mhm. Pasi kryetari është në një farë mënyre është ai gjyqtari me spalve që duhet të respektojë rregulloren, është jo më kot e ka karrikën atje maj fikut, nëse të shprehemi në gjuhë popullore, për të qenë mbi palët, për të qenë i bazë larguar, kështu që zonja Spiro Pali do t'i duhet të dalë nga vetja tashmë për te karizmës atë njeriu të energjik që i përgjigje gjithkujt, që replikonte me gjithë këndë dhe mbante vërtet një peshë të madhe në luftën politike dhe në debatin politik brenda parlamentit. Mm-hmm. Po kur thoni zonja Spiro Pali është deputetja më aktive, aktive për elektoratin apo aktive për partinë? Tani aktive për partinë, po flitet se në parlament shpesh apo rall flitet për problemet e qytetarëve, nëse shumëti debatet janë përplasje politike mes palve dhe shpikasin apo theksojnë deputetët e cilët janë më aktiv në replikat me njëri tjetrin, me gjestet e tyre dhe jo më kot nga ana e opozitës në përpjekje për të spikatur në këtë betejë politike kalote dhe në veprime edhe të dhunshme qoftë në raport me parlamentin si situim, qoftë edhe me kolege deputet. Kështu që ndërkohë që përflisa për aktivitet, pra pikërisht fjalën për aktivitetin politik. Megjithatë, po në aspektin politik Spiro Pali ka një mbështetje absolute të Ramës për shkak se asaj i atribohet edhe një ndryshim kursi në qarkun e Shkodrës që u finalizua me zgjedhjen e kryetarit të bashkisë atje zotit Benet Beci në zgjedhjet e fundit vendore dhe Spiro Pali është drejtuesja politike e qarkut e cila si pas të gjithë socialistëve ndryshoi kursin dhe marshin revizjes së makinerisë së partisë socialiste atje. Nëse është për zgjedhjet e Shkodrës, kjo gjë duhet ndodhte tek ndryshimet që zoti Rama bëri vjet në shtator në kabinetin qeveritar që vinin 2-3 muaj pas 14 majit, jo një vit më vonë dhe kur kanë mbetur 6 muaj për të drejtuar kuvendin e Shqipërisë deri në zgjedhjet e ardhshme. Nuk po them që kjo ishte specifike për zgjedhjet në Shkodër, por përpiqesh ato identifikoja arsyet, faktorët që kanë rritur kreditet politike të zonjës Spiro Pali në Partinë Socialiste. E megjithatë mendoj që mund të kishte patur një tjetër pozicion politik për të në partinë dhe jo kryetari i parlamentit. Cili mund të ishte zoti Kikia? Po tani s'po lodhem të dhe s'po abuzoj që t'i gjej Spiro Palit një pozicion tjetër në partinë. Por kryetari i parlamentit kërkon një njerëz disi më të përmbajtur, një njerëz më në gjendje të përballoj edhe presionin politik që vjen nga të gjitha palët dhe një njeri disi më i ftohtë. Nuk e di pse si do të jetë në krye të kuvendit, ë? Ne po flasim siç e kemi parë si ministre. Thjesht unë po përpiqem të shikoj tashmë Spiro Palin aq aktive dhe aq energjike në debatet politike me opozitën, ta shikoj në krye të parlamentit për të mbajtur ekuilibrat mes dy palëve gjatë diskutimit dhe